Në vazhdim sjellim rrëfimin e babait të heroit të Kosovës, Mujë Krasniqit. Mbahet i fortë edhe pse mbi 80 vjeç. Alil Krasniqi është baba i dëshmorëve të kombit, Mujë Ali Krasniqi, e i cili ngërthen në vetë rrëfime të jashtëzakonshme të jetës. Me të hyrë në dhomën e pritjes, rrëthohet nga fotografitë e pikturat e dëshmorëve, jo vetëm të djemve të ti, por edhe të bashkëluftëtarëve të tyre. Kam bëthon? Shakia e Mujës, ha? Po, po, po. Kjo është arkia që nxirrte tingujt e trimërisë, e që jepte motive lufte, si për Mujën e Aliun, por edhe për të gjithë ushtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Sot qëndron e varur në mur, por e heshtur. Dy djemë që i dha Kosovës e mbajnë të fort Halilin. Dhimbjen e ka shndruar në krenari, pasi kjo familje me vitet të tëra ishte torturuar nga regjimi atëhershëm serb. E kem hjekë gjërat shtrut. Në çështu ka shtrur në lut 4 me 4. Kur i kem hjekë gjërat në për drasa, konstru në drasa, eske gjaki. Edhe kanë marë, kanë prunë të klinë. E kanë rej. Nisha që ti ju i minit, ju kanë me të dorë. Edhe tash, të ka dzënë vetë goja mujë, s'ta. Gjavit ju me të dorë, se sa po e gjaki, s'ka pas me më qilë mu. Pavarësisht këtyre torturave, Mujë nuk ndalë, thot plaku. Ai u bën një nga figurat e para të paraqitjes publike të ushtrisë shtirimtare të Kosovës, e këtë atë bot as që e kishte menduar babai i tij. Mujë për të fshirë margoj, çfarë Mujë? Mi të shpo, publi të shpo. Kushtë ditë, që ardhë aty, fshirë margoj, mës për men Mujë, thash, për çfarë Mujë ka këtu? Ata ishin kom poshtë, dhe ma poshtë, unë asë që po avasë. Ky rrugtim ishte i lavdishëm, me dhimbje e humbje të pazëvëndësueshme. Andaj baba i dëshmorit të Mujë e Ali Krasniqi, Halili, thot se lirinë e pavarësinë duhet quar tutje, duke nderuar të rënët, duke kërkuar drejtësi për të pagjeturit, nga se në të kundëtën, e gjithë sakrifica UÇK-së dhe popullit të Kosovës nuk do të ketë kuptim. Qëre, shteti jonë, për të thëmë edhe një, që të luftë, që të merë, që të liri, që të pavarësi që në ka arsë se kemë posë kur, në do të bëkot lumë të ndishtë 20 jetë për unë mrapa, në këtë qurë për pora. Umbjet e djemëve i zëvëndëson me niprit, duke i ushqyër me atë dhe i dashurit.